Izraelin njoftoj se ka vrar Hassan Nasrallah, liderin e Hezbollahut, në një goditje me raketa në Beirut. Vdekja e tij u konfirmua më vonë nga Hezbollah. Nasrallah, i cili kishte drejtuar grupin militant për më shumë se 3 dekada, ishte një figurë kyçe në transformimin e Hezbollahut në një nga milicitë më të fuqishëm në botë, mbështetur nga Irani. Ky eskalim vjen pas muajve të tensioneve në rritje, të shoqëruara me goditje raketash përtej kufive, vrasje të targetuara dhe operacione të fshehta. Konflikti u intensifikua pas sulmit të udhëhequr nga Hamas ndaj Izraelit, që shpërtheu një luftë në Gaza, duke çuar në përshkallëzimin e armiqësive midis Izraelit dhe Hezbollahut, i cili është i kategorizuar si grup terrorist nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Hezbollah pretendoi se sulmet e tij ndaj Izraelit ishin në mbështetje të Palestinës dhe premtoi se do të vazhdojë deri në arritjen e një ambushimi në Gaza. Fillimisht, armiqësitë ishin kryesisht të kufizuara në zonat kufitare, por shkëmbimet e rëndësishme të zjarrit filluan në tetor. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe komuniteti ndërkombëtar kërkuan zgjidhje diplomatike, por të dyja palët vazhduan të shkëmbejnë zjarr. Izraeli kreu disa operacione të njohura të inteligjencës, duke përfshirë vrasje të targetuara të komandantëve të Hezbollahut. Tensionet shpërthyen në shtator kur eksplozivët që synonin pajisjet e komunikimit të Hezbollahut vran mbi 30 persona dhe plagosën mijëra të tjerë. Hezbollah akuzoi Izraelin për përgjegjësinë, duke çuar në një val sulmesh ajrore izraelite në të gjithë Libanin, që vran qindra dhe nxitën evakuime. Në një eskalim të madh më 27 shtator, Izraeli nisi një sulm ajror, për të cilin pretendoi se vrau Nasrallah dhe zyrtar të tjerë të lartë të Hezbollahut dhe të Gardës Revolucionare Iraniane. Ekspertët sugjerojnë se vdekja e tij është një goditje e konsiderueshme për Hezbollahun dhe mbështetësit e tij iranian, potencialisht duke dobësuar grupin dhe duke hequr nevojën për një invazion toksor në Liban.